Duhet ta marrim veten dhe ta çojmë në nivele të tjera njerëz. Mirëmëngjes njerëz. Sot është e hënës, dita ime preferuar. Kam bërë gjithatë rutinën time të mëngjesit, vetëm më duhet të ve contact lenses. Do bëj dhe një kafe tjetër sepse kam pirë vetëm një espresso sot, do të një të vogël. Do ta bëj më shumë si latte për të marr energji para palestrës. Zakonisht un kafet nuk i mbaroj, është një fun fact about me që gjithmonë e filloj dhe deri në gjysmë dhe pastaj nuk e pi më. Mos më ureni, nuk e di pse bëj këtë. Dhe doja të tregoja arsyeja pse ju kam dalë lakuriq. Është sepse doja të tregoja këtë setin. Këtë e tregova më përpara në një vlog. Mirë, po këto shorts më erdhën ditën tjetër dhe doja të bëja një review, do t'i bëj link shorts. Në mënyrë që të, në që se jeni në Amerikë mund t'i blini, por të them të drejtë nuk i rekomandoj shumë, sepse gjë e parë është që mua më pëlqen kur janë shumë tight, kur janë shumë të ngushta këtu, sepse dua, kam qef që barkun ta kenë të shtypur, sepse nuk ka kompresion, si i thonë. Glutes duken shumë bukur me këtë, në qoftë se jeni të interesuar. Unë jam shumë e shkurtër dhe më rinë deri këtu, por kam idenë që mblidhet, për shumë kur bëni squats, nuk janë see-through. Ishin shumë të lira, ishin një $30 në base? A little slower. Control. Yes, ma'am, you got it. Njerës, më mëngjes, me zi po pres të bëhet moti pak ftoht, sepse bëhet ftoht vetëm më mëngjes dhe natën, dhe gjatë të gjithë ditës bëhet vap prap, do më thënë në të 30-at në base më pak. Dhe sot ndjem me relaksuar dhe pse më dhemi muskujt, është e martë dhe me Ralfin po dalim një vënd që s'para dalim zakonisht, do më thënë po bëm një gjiro, një ecje më të gjatë. Dhe është shumë cute, do më thënë nga njerë, edhe pse bëni një ecje gjithmonë, në base bjerini nga ana tjetër, thjesht për të ndryshuar rutinën, për diçka ndryshe. Njerës e Marta është ditë shumë busy për mua, dhe dua thjesht të shkojmë në të mërkurë. Nuk e di pse e bëra vetes këtë, çdo të martë, kam do të ditën më të ngarkuar, edhe thjesht përtoj kur e mendoj, por gjithsesi ne do t'ja dalim. Tani do të shkojmë në post, sepse çaltën është në punë, dhe ka shitur në eBay disa nga peshat që kemi patur këtu gjatë karantinës dhe nuk i përdorte më se tani shkon në palestër. Dhe duhet t'i shes, do më thënë i shiti, por duhet t'i postoj. Dhe çështja është që janë goxha të rënda, në qoftë se nuk do bëja palestër, do ishte shumë e vështirë, mund të kapusja në një brim me këto. Nuk e di dhe më thënë si është mënyra me mirë për t'i marrë të gjitha këto brënda në post, vetëm njeri. Kjo është 17 pound se cila, po ka 2, dhe më thënë nuk e di sa bje në kile, po më shumë normalisht në kile, apo më pak. Nuk jam e sigur. Kemi këto janë, sa janë këto? Oh, vetëm një. 11, shikojmë fare mirë. Dhe këto janë shumë pak dhe këto të dyja janë më të rënda, duken si jo të rënda kështu. Por në qoftë se nuk e dini, kur shkon në post, thjesht shkon në post normalisht dhe s'është se ke shumë mundësi në mund t'i mbash të gjitha gjërat, kështu që po mendohem si ta bëj. Dhe do të më vijë çudi, sepse kam shkuar disa herë në post dhe do thonë ato, erdhi prap kjo që do më thënë bën ship gjërat të çuditshme. Nëse nuk na intereson çfarë mendon të tjetë, po është pak cringe, domethënë thjesht unë me 700 lloj varavingosh duke sjell pesha në post office, domethënë s'është është një gjë normale. Domethënë s'është ndodh për ditë, zakonisht letra, gjëra ose paketa të vogla, por jo gjithë këtë shkencë, domethënë. Ta Charlton kështu, thap, më dukesh sikur po qan, por thjesht nuk shikoj mirë nga syze, dhe më duhen syze. Dhe këto janë domethën për të hidratuar lëkurën, nuk të bën absolutisht asgjë, vetëm dihet mirë domethën. Do të ha mëngjesin, por kam një uri të papar. Që kur kam filluar 3 herë në javë palestrën, uria është tmerr dhe nuk po e gjej dot ritmin tim, sepse duhet ta ha më pak njerëz për shkak se dua të bëj këtë që duhet cut, që ja u kam treguar.
pra dua të bie në pesh dhe të ngre proteinën në mënyrë që të më dalë në shumë muskujt. Do më thënë të humbas fat, po nëse dua të përsëritem, kushtë dhe si thoni jo kjo është fiksuar me këtë gjë, po njerës jam fiksuar sepse e kam qëllim, e kam një gol, më kuptoni? Kam gjithë mëngjesin që po bëjet e tim dhe gjëja që nuk e dinë e dini është që kur t'i gjon vete në video 100 herë dhe thua bo të pëthen në një farë mënyre YouTube-i më ka bërë më konfidente sepse t'i gjoj vetën duke folur dhe t'ju rekomendoj dhe ju t'a bëni këtë dhe në base mëse postoni vlog por thjesht qikoheni, dojtë pak cringe për një 6 muaj po pas taj mësoesh dhe pasaj thjesht nuk do që t'i gjojsh mëzërin të dhe keni parasysh sepse ri gjithë kohës duke edituar, nuk e di në qofë se do një nga ju në qofë se është youtuber ose që poston youtube, mund të më thot në keni experience të njëtë me mua. Po bëj editimin e fundit, do më thëmë po e shikoj njëherë para se ta bëj upload. Po po e bëj me 2x me shpejtësi. Shumë pak maple syrup. Do më thënë, të shikosh vetën? Në shkjetë me fart nga kosi. Pak shpejtësi. Oke, pusho. Sot bëra këtë loj salate, i bëra dhe green beans dhe tempe. Tempe në fakt kam goxha mua që nuk e kam grën, por ka goxha protein dhe është vegan, ose më duket vegetariane, nuk jam e sigur në është dhe vegane. Por ka goxha protein dhe kam edhe dardh për ekstra fiber, për ta bërë dhe si me meshtjet të ndryshme. Dhe gjërat e tjera janë ato që shikoni, kam dhe sauerkraut dhe goat cheese, dhe duket shumë mirë, do me se në kemi gjdo grupu shimor këtu. Diçka për të punuar nga shtëpia njerës që së më pëlqen, është se je gjithë ditë në shtëpi, pra më vinë studentët, ose editoj, ose bëgjërat e tila, dhe jam gjithë ditë në shtëpi, për shumë më përpara, vitën përpara, pare se titoja në Kaliforni, isha gjithë ditë në jashtë dhe me zi prisja të vija në shtëpi, sepse të gjitha punët i kisha jashtë shtëpis. Kështu që është një gjë e mirë, por është një gjë e keqe, gjithsesi mua m'pëlqen, por arsyeja pse po ju flas tani është se duhet të bëj veten që të dal, të marr pak ajër. Jo necessarily ajër, por thjesht domethënë të shikoj njerëz ose të ndroj ambientin, sepse sikur futem në depresion. Domethënë në fakt arsyeja pse jam në depresion është se ky libër është shumë depresues, por është tjetër çështje kjo. Kështu që thelbi i muhabetit është që do shkoj në një coffee shop për një orë, sepse s'mund të rri më shumë, dhe nuk do ta marr kompjuterin me vete, sepse gjithë arsyeja është që mos rri në kompjuter. Do lexoj, mbas do shkruaj ndonjë ide për në YouTube, me fani ose gjëra të tilla. Do marr një matcha latte. Do të shkoj dhe të blej diçka në një dyqan, sepse nuk e gjej asgjë kundi, është soda, asgjë kundi, është një floss që më duhet për dhëmbët dhe nuk kam ku e gjej. Shpresoj ta gjej, më urroni fat. Sot jap mësim në 2:45 dhe ora është 12:30, kështu që jemi okay. Mirë do ishte, siç e thoshin gjyshet shqiptare, ti fus një fshesë këtu, po sinqerisht njerëz përtoj. Të marrim kuletën sepse s'dua të na kap polici. Këtë çantën nuk e ndaj. Domethënë, është gjëja, nuk jetoj dot pa këtë çantën, sepse i keni duart bosh. Çdo gjë e nxe këtu që më duhet mua dhe është shumë comfortable, mbase i duket kot, drita është shumë kot, po nuk ka diell fare jashtë. Dhe mbase i duket kot, por në Amerikë këto Lululemon belt bags janë shumë trendy. Një gjë që mund të ndodhë në coffee shop është që unë do jem si një shtëpiake e dëshpëruar duke lexuar këtë librin. Dhe do fut të gjithë njerëzit në depresion. Do bëhem kështu, e keni parasysh si ata njerëzit romantik që shkojnë në coffee shop dhe thjesht lexojnë një libër. Tallem se ne nuk na shkon truri fare për çfarë mendojnë të tjerët, ishte thjesht një shaka palije. Do kem ftoht? S'do kem ftoht. E ndrova mendjen, nuk do marr këtë, do marr tote bag. Që kam base 8 vite që kam, më ka dhënë tezja në Itali dhe ekziston akoma. Mos gjejmë ndonjë lek? Jo. Gjeta një lip balm. Librin, opa. Kuletën,
Opa. Lip balm tjetër. Opa. Qesat. Opa. Okej, okay, ajde ikim se lam nam. Njerëz, gjëja më e çuditshme që po ndodh është që po bie shi. Ju thoni çfarë shi ju është? Ky është vend e vende në fakt, por më vjen shumë çudi sepse në Kaliforni shumë rrallë bie shi dhe është një ngjarje dhe thjesht nuk mbaj mend si ngjet makina në shi. Është e enjte dhe siç po ngas makinën që të kthem në shtëpi pas palestrës, po më vijnë shumë inspirime dhe po mendoja që një vit e gjysëm përpara isha një njeri komplet ndryshe, nuk shkoja në palestër, edhe gjithmonë ndihesha, domethënë doja ta bëja këtë gjë dhe ndihesha e lodhur, ndihesha, domethënë unë akoma e lodhur ndihem, por e lodhur në një mënyrë tjetër, domethënë nuk kisha aq shumë energji, nuk lëvizja trupin më shumë se kur dilja me Ralfin normalisht me qenushin. Dhe ishte do me thënë një kohë tjetër dhe po flisja sot me trajnerin dhe po flisnim se sa herë të më dhenë, po flisnim se si trajneri të më thënë më ka parë duke u transformuar nga një njeri që nuk shkon të fare në palestër, të më një njeri jo atletik, në një njeri që punon 100% për veten. Dhe këtë të jatë ndaja me ju, të më thënë, po nis nga vetja ime normalisht, më fani që po ju shoh dhe më fani që jam e djersitur. Në fakt, mos më falni hiq, sepse s'kam çfarë. Këtë doja të transmitoja tek ju, të jutoja që, sidomos tani që është dhe viti i ri shkollor, le të themi, ose një lloj, po vjen afër dhe viti i ri, po ju nuk është se duhet të prisni për vitin e ri, ju duhet të filloni tani, dhe bëni diçka për veten tuaj, sa do të zëna të jeni, mos prisni nga njerëz të tjerë, në qoftë se je një grua, ku di unë, 37 vjeçare, me dy fëmijë, prap mund të gjesh kohën për të kujdesur për veten. Domethënë, fillo me gjëra të vogla, nuk është të thënë të shkosh në palestër, të bësh 4 herë në javë, edhe pse unë do doja shumë t'ju inspiroja ta bëni të ju këtë. Por filloni me hapa të vegjël dhe mos prisni përgjigje të shpejta, pra mos prisni progres dy ditor, sepse të gjithë këtë duam, duam në një ditë, në një dy ditë, por nuk ndodh kjo. Kjo nuk ndodh. Megjithatë, unë edhe pse palestrën duhet ta pranoj që e bëj edhe për të qenë në formë, sepse çdo njeri do, në fakt jo çdo njeri, por shumica e njerëzve duan të duken më bukur ose duan të mbajnë në formë, le të themi. Kaloi një zog para makinës, ma prishi thelbin e muhabetit. Ju lutem, më premtoni që do të punoni shumë për veten tuaj, do kujdeseni çfarëdo lloj gjëje që bëni në jetë. 5 minuta duhet të gjeni të kujdeseni për veten, sepse në qoftë se nuk kujdeseni ju për veten, kush do të kujdeset? Asnjë njeri tjetër, ja u garantoj unë. Unë e di që ju do thoni nuk kam kohë, jo po kam dy fëmijë të vegjël, jo po duhet t'i bëj darkën burrit, ku di unë, po ja fut kot, ose jo kam për të mësuar, ku di unë, kujdeseni për veten, mos keni frikë nga rutina, të më thënë, nuk ka nevoj të keni 700 lloj shokë dhe shoqe, bëni të guximshëm, sepse në fund të ditës asnjë njeri nuk intereson asgjë. Pra, që dua të them me këtë? Nëse ti bën diçka që kujton se është ku diun e turpshme ose pak cringe, nuk është fare, sepse asnjë njeri, si e thotë dhe Gjinoja, e çudia më e madhe 3 ditë gjatë. Duhet ta marrim veten dhe ta çojmë në nivele të tjera njerëz. Po flas shumë out, po nuk po flas në nivele të tjera jashtë toksore, po flas në nivele toksore, kështu që gjeni një mënyrë, gjeni një hobi, gjeni diçka dhe bëni njerëz më të mirë 1% çdo ditë. Po ta shikoni, do të bëhet shumë përqind më vonë. Pra, vetëm 1% ju duhet, vetëm një gjë e vogël, në mënyrë që të kesh konsistencë në jetën tënde, që të bësh gjërat për një kohë të gjatë, duhet të fillosh ngadalë dhe duhet të jesh kind to yourself. Njerëz, po bëj waffles dhe janë më të shëndetshme se waffles normale. Bëra këtë kutin, i vura dhe një vezë, e kam blerë në Target, ja u tregova në një vlog më përpara më duket, dhe duhet të tregoja një story time që më ndodhi dje. Pak background është që mua në Instagram, do të thënë nuk kam following të madh dhe nuk është problem normalisht. Në fillim, në fakt, kisha vetëm njerëz që më njihnin, por tani nga YouTube-i po më ndiqni dhe disa nga ju, kështu që shumë faleminderit.
Por gjithsesi, njërë në 5 vjet mua më vjen ndonjë mesazh nga djem shqiptar. Dhe më vjen pak çudi sepse nuk është se jetoj në Shqipëri ose bëj lidhje të reja, domethënë me njerëz ose si të thuash, ose takoj njerëz si të më ndjekin. Jam shumë low key, domethënë nga më gjetën mua, më kuptoni? Dhe njërë në 5 vjetë më vjen do një mesaj kështu kotë që thonë njërzit haj dhe nuk e kuptoj fare qëllimin e njërzve, sepse unë profilin e kam publik dhe duket shumë qartë që nuk jam e interesuar në një lidhje. Gjithmonë njërzit që më bëjnë mesaj janë njërz që nuk kemi asnjë gjë të përbashkët, duket që nga fotoja. Nëse nuk do të gjykojmë, por nga njërë duhet të gjykojmë, sepse normalisht duhet të kesh një ide para se të shkruash dikujt. Nëse do thoni ju çfarë jetë Antoni Laç të shkruajmë ne. Absolutisht askush, thjesht po ju them një story, kështu që dhe më thot djali, pse nuk bën follow back apo si e kurioze. Dhe i them un, nuk bëj follow shumë njerëz. Dhe kjo është, domethënë, tamam sepse un nuk dua të bëj shumë follow njerëz, sepse më mbushet Instagrami me shumë gjëra dhe pastaj rri gjithmonë Instagram, ose dua vetëm me gjëra që më inspirojnë dhe jam pak picky për këto gjëra. Dhe thash nuk bëj follow shumë njerëz, dhe më thot mua, "Ah, okay, kujtova se nuk do të lindte i dashuri." Dhe un beta. Në fakt nuk do të isha kthyer përgjigje fare, por thash, "Hajde se mos shohim ndonjë gjë për content." Dhe un është se veprova shumë mirë, por thash, po shihja për punë kontenti. Dhe edhe i them, nuk kemi shqiptarizma të tilla në shtëpinë tonë. Tani kur them shqiptarizma, po e përgjithsoj, por kam idenë, jo të gjithë normalisht, por kam idenë që shumë ballkanas janë shumë protective për vajzën e tyre, për të dashurën e të fejuarën, ku diun, dhe nganjëherë ndodhin këto gjëra, mos i fola ti, mos i fola asaj, jo vetëm Ballkanas, kudo, por në Amerikë nuk është se ndonjë problem madh këtu në përgjithësi përveç lidhjeve toksike normalisht. Dhe i thash nuk absolutisht, jo, madje unë ja tregova dhe Charlton dhe përqeshnim. Unë thash, "Okay, tani çfarë qëllimi ka ky djalë se nuk e kuptoj domethënë?" Dhe i thash, "Nuk e kuptoj ku e ke qëllimin, ore djalë. What's your intention here?" Ta thjesht të fola, të bëni mua beta, diçka e tillë. Dhe fundi mua beta, se po ja u them shumë gjatë, ishte që nuk e kuptova qëllimin, like, po flirton të a... Sepse njerëzit bëhen nice, po nga njerë nice pa lidhje fare, është pak e çuditshme. Keni parasysh, t'i flisni ju dikujt, ose t'i fliste ju dikush, kod pa lidhje, dhe të thoshte, të fuste këto specat, kështu, ah, kujtove se do të linte i dashuri. Dhe forta i gjithti mua beti, e forta, çfarë e fort, gjëja interesante e këtij muhabeti është që un kujtova se ky djali do më bënte unfollow, se normalisht ja preka pak egon, domethënë porfisje pak troç dhe nuk e bëra follow back dhe domethënë ai kujtonte se me mua do flisnim shumë, a ku di un çfarë kujtonte. Jo vetëm me mua, kushtet se me sa vajza të tjera ndodhin këto gjëra. Dhe i thash në mëngjes, "Ah, më pas ke bërë unfollow." Normalisht tash un kujtove se do gjesh grua me Instagram, edhe thash, "Ok, good luck." Nuk e kuptova ku ishte intention fare, po anyway. Dhe më tha që thjesht kujtoi se do të më shante i dashur ja diçka e tillë. Nëse ishte një situatë shumë funny, po ja u them më shumë për qef, për kështu haha, sepse nuk dua të duket sikur u bëra rude. Më s'dua që të dukem sikur ta mendoni që po bëm rude, sepse ai mund të thjesht të më kishte folur, "Hey, ç'kemi si je?" Dhe un flas me shumë njerëz ashtu në Instagram. Por nganjëherë ke idenë, e kupton njeriu kur është pak pa lidhje, domethënë, sidomos të thotë i dashuri. Madje forta fare në fund të thash un nuk është i dashuri, por jam e martuar. Madje po ta mendosh mirë, do të kisha thënë, "Un kam 3 fëmijë, ti do të më shkatrosh martesën," dhe atë ta kisha përdorur për content, por unë nuk e përdora, sepse... Le të ham waffles, sepse po vdes për buk. Some more laundry, I think the towel's just finished up. Gravi workout dhe për sot, vdicha.